Shpat, ti më i madhe shkambi? Une. Tregon Shkambi më i madh me men. Atu se di, se kam taku Tash ta alo. barazoj. Po më pëlqen, se disha me të pyt, kur ke qenë fëmi, a ke gjelëzu kur ka arën shkambin si fëmi i ri në familjen e juj? Jo, faktikisht e kom dhe shumë. Po kon, do thonë, shkësha kur flejke, shkësha qa po bën. Po, nësi shpati. Ama jo, me gjelëzu kështë diçka. O kona ajo arsyeja për shembull kur i bleshin diçka atina se edhe tash unë e këshosha, por nuk jam edukuar në atë aspektin që me kajt ose me xhelozu pse i kam le atij, po më bëshin, hajtë më i vogël. Dhe arsyeja pse më i vogël gjithmonë më ka mojt. Le se më i vogël o vllavja më i vogël. O gjithsesi me shkambin jam rrit, unë kam dhënë një motor faktikisht, më e madhe se unë. Edhe asaj s'ka qenë xheloze? Jo, asnjëherë se kemi pas kët. Po duhet më na tregu pse. Pse s'ka qenë kjo xhelozi? A kanë... Hajde Feri, Arsivera. Që. Qërë më që ha, që ku i manë, krejtë që me dorë me krejtë. Në të një majtëse. Falemderi shumë, që psikologi atje, falemderi shumë. Prit. Para se me vazhdu, me të regu, sepse hapëm këtë temë shpatin puna e gjelozisë, fëmive, zakonisht të mëdhenjë gjelozojnë. E ti, që që i kim do asenet me motrën? Të regon nana, të nuk e mbaj mend, thot një bëmbën nëse e ke pas, e ke nda për gjysë me motrën. Që? Tash, pse ka ndodhë kjo? Edhe për këto egzistën pyetja pse? Po. Pse kanë gjelozu, pse s'kanë gjelozu? Por, përvoja të fëmijëve tuaj, Feri, falemderit shumë. A kanë gjelozu fëmija ato kur ka lind i vogli? A fer? A ka gjelozu fëmija i madhë kur ka lind fëmija tjetër i yti? Ju se kanë pas një mosh afer edhe nuk e kanë ditë, po për fatë mirë që edhe një patash që i kam, ju nuk e kanë atë gjelozi. A petë shtrot pyetja pse? Ju kemi fëllë tanë kuhen që do të vind tjetëri me lujt me ty ti keme ka një knaqët edhe e kanë marrë ata. Falemderit, Feri. Përvojat e juaja, ne presim që të ndani me neve në Instagram të për ditë mbare, kemi postuar tash me një fotografi ku ju mund të tregoni nëse fëmijët tuaj janë djerë apo jo gjeloz, kanë pas konflikte me vllajën apo motrën më të vogël apo më të madh. Ja, kjo është fotografia ku presim komentet tuaja që të ndani përvojat me neve. Por gjithsesi, këto përvoja ne... Mirupafshim, Feri, falemderit. Këto përvojat tuajat, ne do të diskutojmë bashkë me psikologën e fëmijëve, Ema Skejen, të cilën tashmë kemi... Ema, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se edhe, edhe ujnë e pronem. Falemderit, edhe qajnë e kam. A dënë e sa në brek, a dënë? Në regullisht, jo, e kam përfundu. E dhja në këtë dëgju që unë e shpatis këshim qenë fëmijë gjeloz. Pse s'kena qenë gjeloz? Tashti, lind pyetja kështu. Shumica prindërve zakonisht thonë që jo, fëmijët nuk e gjelozojnë në tjetrin, por problematikat qëndrojnë në atë se nuk mund t'i ndajnë lodrat mes vete. Zakonisht kanë tendencë t'i blejnë dy arusha të njëjta, vetëm e vetëm ose dy lloje të teshave të njëjta, vetëm e vetëm që të mos kenë tendencë për pse ai e kanë këtë ngjyrë dhe unë e kam këtë ngjyrë. Zakonisht problemi fillon pikërisht këto. Ne mendojmë që fëmijët ndoshta edhe në thelb nuk e gjelozojnë njëri tjetrin, por në fakt ata kanë qef, çdo gjë ta kanë të njëjtë, të barazojnë. Dhe nevojën për dashuri e kanë të njëjtë. Dhe nevoja për dashuri që jepet nga prindi nuk mund të jetë shumë shpesh e njëjtë. Pse ndodh të mos jetë e njëjtë? Sepse mosha ndryshon, nevojat ndryshojnë dhe zakonisht xhelozit më të mëdha hasen në grup mosha të ndryshme kur janë. Nëse janë binjak, studimet po tregojnë që binjakët shumë më pak kanë tendenca të tilla, sepse që nga fillimi mënyra e rritjes, mënyra po, është shumë e njëjtë. Dhe binjakët më së paku kanë vështirësi të kalojnë në një stad xhelozie së bashku. Zakonisht, fëmijët të cilët është i pari, fillimisht lind, është ylli i familjes. Në gjithë familjen, të gjyshit e gjyshat e hallat e tezat e të gjithë është ylli i familjes. Dhe pas 3 viteve ose pas 2 viteve ndërkohë, nëna mbetet shtazan për fëmijën e dytë. Dhe më njëherë fillojnë tendencat sepse prindrit vetveti u e përgatisin fëmijën për xhelozi. Fillon nëna është shtazan dhe fillojmë ta nxisim fëmijën ta ledhatoj barkun e nënës pa e pas idenë çka ka brenda në bark. Dhe pavetëdijshëm. Pavetëdijshëm. Është këtu vllau ose është motra në bark dhe tash ti do të jesh i madh dhe tani do të na vi motra ose vllau në jetë. Edhe tendenca tona që vazhdimisht ta ledhaton fëmijën, ta përqafoj barkun e nënës, është një tendencë që e nxit fëmijën shumë herë të kuptojë që unë duhem me e dashur këtë. Kjo është një tendencë pozitive që prindrit zakonisht ja ofrojnë fëmijëve të tyre. Por duhet të kemi parasysh që duke ofruar këtë tendencë tek fëmijët, ne i japim mesazhin atij që
Ne ty do të duam, po në të njëjtën kohë do ta duam edhe fëmijën në mënyrë të njëjtë. Dhe ti do të jesh i madh, përderisa fëmia është 2 vjeçar, 3 vjeçar dhe nuk mund të bëj akoma dallimin i madh i vogël, sepse gjeluzia më e madhe, problematikat më të mëdha paraqiten kur fëmia është në moshën 2-3 vjeçar dhe vije fëmia tjetër në jetë. Po të jetë 7 vjeçar, 8 vjeçar dhe vije fëmia tjetër në jetë, ajo është krejt diçka tjetër. Më pas për këtë dhe do të bisedoj. Por po flas pikërisht çka ndodh tek konteksti kulturor shqiptar. Zakonisht 2-3 vite, 4 vite maksimum është ajo koha kur vije fëmia tjetër. Dhe në këtë rast fëmia po përgatitet për të sjellur nëna në jetë një fëmijë tjetër. Gjithmonë fëmia është i brengosur për tendencën se çka do të ndodh në vazhdim me mua. A do t'i japin dhe lodrat e mia, a do t'i japin dhe teshat e mia fëmijës? Po, sepse fillon t'i mendoj. Sado që prindërit kanë tendencë të tregojnë që ne do t'i marrim gjëra tjera, nuk do t'i marr tuat, përsëri është ajo tendenca çka ndodh me dashurinë time. Mendoje një familje standarde tipike shqiptare kur sapo lindi beba dhe erdhi nga spitali dhe gjithë familja do të bllokohen mbi bebën, mbi kokën e fëmijës aty për posa lindurit, kujt po i ngjan, çka po i ngjan dhe ndërkohë tjetri është aty në skaj i ulur. Dhe tendenca shqiptare çka janë? Janë ky është më i mirë, ti je më i mirë. Sa i keq. Çfarë tendence po e nxisim derisa ishte në bark të nënës, e duam, dashuroje ti je i madh dhe më njëherë sa i keq, po ti je më i mirë. Kjo është tendenca e parë që nuk guxojmë ne t'ia themi fëmijës, sepse fëmia merr mesazhe që po, është i keq. Kjo po e bën për një moment fëmijën të ndihet mirë, sepse unë jam i mirë, beba është e keqe, por kjo në fakt po e thellon një mlef ndaj bebës. Edhe ashtu unë po ndihem keq sepse fronti im është duke lëvizur në fronin tim e sollën një fëmijë tjetër i cili është në krye të sallonit aty, qëndron vazhdimisht dhe unë jam ai fëmia që tani mos e prek. Kujdes se beba po qanë, mos e shtrëngo, tentojmë t'ja japim në dorë fëmijën, po në të njëjtën kohë kemi shumë frikë dhe qëndrojmë, sepse fëmia po e kupton që kjo është diçka shumë e vlefshme për familjen time. Në raste të tilla duhet të kemi parasysh, nëse me të vërtet i besojmë fëmijës tonë, duhet t'ja japim fëmijën ta prek dhe të mos reagojmë, mos e prek, mos e bëj, sepse me të vërtet në këtë rast unë po e kuptoj që kjo është më e vlefshme se unë. Unë nuk mund ta kontrolloj veten time. Si duhet të reagojmë për shembull sepse jemi dëshmitarë krejt, ne jemi një familje standarde në Kosovë dhe besoj që gjithë kemi të tilla përvoja që fëmijës pak më të rritur i themi, kë më i keq, ti je më i mirë. Cila është mënyra më e mirë për me ja prezantuar fëmijën fëmijës tjetër? Absolutisht, mënyra më e mirë është që ti tregojmë që shumë i mirë është, edhe ti ke qenë kaq i mirë, po të ngjan shumë ty. Nevoja për t'i përngjar fëmijës, do të thotë, jo mamit, babit, po për t'i përngjan motrës ose vllaut, është një ndjenjë shumë e mirë pozitive që fillimisht do t'ja jep një ndjenjë të tillë fëmijës. E dyta, vazhdimisht duhet të cekim që nëse ne sjellim dhurata për fëmijën e vogël, do sjellim në të njëjtën kohë dhe për fëmijën e madh, sepse dhe ti je pjesë e familjes dhe tani ti ke një motër ose një vëlla më të vogël dhe ti ke nevojë të shpërblesh me një dhuratë sepse të ka ndodhur diçka shumë e mirë. Dhe ne vazhdimisht duhet të themi që të japim komplimentet edhe bebës për dukjen, të japim komplimentet që jeni shumë të gëzuar që ka në familjen juaj edhe një fëmijë dhe të pyesim emocionet. Nuk kemi nevojë natë t'ia tregojmë emocionet. Ky shumë i keq. Hadi unë e di që të pengon kur çan. E kundërta të pyesim emocionet mirë. Si po ndihesh që ke një motër, një vëlla, shumë mirë, sa mirë ti do të kesh një person që do të luajë me ty. Mos harroni. Gjithmonë është ajo ndjenja që fëmijët me zi presin motra dhe vllau të lind sepse do të jetë një person që do të luajë me të. Por tregoni realitetin që nuk mund të luajë para moshës 2 vjeçare, 1 vjet e gjysmë. Dhe kjo po i bën fëmijët të ndihen shumë keq në raport me ato që po ndodh në realitet. Unë mezi po pres të vi motra vllau që të luajë me të, po në fakt unë nuk po mundem me lut. Mami nuk më lën me prek, nuk më lën me ledhatu, nuk më lën ta mbaj në dorë. Çfarë loje është kjo? Atëherë unë po filloj të mbyllem në vete dhe po them që nuk qen nga kaq mirë. Shumë shpesh më raportojnë prindërit dhe thonë që po më thotë djali ktheje në spital. Dhe po më thotë largoje fëmijën se nuk po lun me muti, nuk po më lejon me e prek, po qan shumë, po na ndërpren gjumin natën, kemi probleme të tilla, ne duhet ta mësojmë fëmijën paraprakesh. Nuk na vjen një kopsht me lule, po do të na vijë një fëmijë të cilin ne do të kujdesemi për të. Gjithmonë i jap udhëzime prindërve sepse tani kemi filluar të vetëdijsohemi. Nëse do të na vijë edhe një fëmijë tjetër, kemi nevojë për të marrë këshilla nga psikologu dhe e shoh shumë familje që drejtohen të marrin këshilla se si duhet të sillen me fëmijën, pasi që do të lindi shumë shpejt një fëmijë tjetër. Para përgatitjet zakonisht fillojnë duke i shikuar fotografitë prej që kur ka qenë i vogël fëmia, të tregojmë dhe ai si është rritur dhe ne si familje si kemi reaguar. Ja kujtu. Po, sepse pikrisht
një fëmijë në moshën 3 vjeçare nuk ka nevojë shumë të vishet, nuk ka nevojë shumë të ushqehet drejt për drejt. Dhe ai do të ndihet i shokuar nëse nuk e para përgatitim ne që një bebes ne duhet t'i japim një kujdes të tillë kaq shumë. Dhe unë filloj të xhelozoj si një fëmijë 3 vjeçar, mua nuk më ushqejnë kaq shumë, mua nuk më rinë në kokë kaq shumë në dallim me beben. Dhe unë filloj të kem një ata po kujdesen për beben më shumë. Ne e para përgatisim fëmijën që një beb ka nevojë të kujdeset në këtë mënyrë, eja të kujdesemi bashkë. Eja të bëjmë diçka së bashku. Zakonisht preferohet që kur bie beba prej spitalit të sjellim një dhuratë, sepse beba e solli për ty një dhuratë. Mirë se erdhe në shtëpi dhe unë të soll aty diçka që ty e don. Dhe të njëjtën t'ja bëjmë edhe ai t'ja blej bebës diçka. Të fusim atë ndjenjën e parë të bashkëpunimit, të ndërmjetësimit, unë të marr ty diçka dhe ti mua. Dhe më pas kjo duhet të vazhdojë në këtë mënyrë, edhe personat e huaj kush të vi, apo xhelozon pyetja e parë të lutem të mos të bëhet para fëmijëve tjerë. Sepse fëmia është prezent aty, apo e xhelozoni madhit voglin? Do të thonë unë duhem me xhelozu. Unë nuk e kuptoj konceptin xhelozi, po unë duhet diçka keq me mendu për këtë fëmijë, sepse fëmia 3 vjeçar nuk e kupton konceptin xhelozi. Ata 0 deri 3 vjet janë të kthyer nga vetja, egocentrik. Unë dua, mami është imi, babi është imi, gjyshja, halla, tezja, gjithkush është imi këtë shtëpi. Unë nuk du ta ndaj me dikë tjetër, dhe prandaj fëmia nuk xhelozon, por është egocentrik, i kthyer nga vetja. Dhe ne duhet ta mësojmë fëmijën herët që të kuptoj që ne mund të ndajmë gjërat me tjerët, mund të ndajmë. Mos harroni, shumë shpesh ndodh që 2 vëllezër dhe 2 motra, po tash po flasim për një moshë pak më të rritur. 2 vëllezër dhe 2 motra e kanë problemin të ndajnë një gjë së bashku. Po është mami dhe babi në shtëpi dhe kanë një fletore. Dhe të dy luftojnë për ta marrë fletoren e njëjtë. Dhe zakonisht kush janë avokatët? Kërkojnë ndjesë. Avokatët janë mami ose babi në shtëpi, ku e luajnë rolin e drejtësisë. E kujt është fletoria? Është e imja. Në rregull, merre ti fletoren, ti vazhdo, merr një fletore tjetër. Gjithmonë është tendenca që të ndajmë drejtësi. Çka bëjmë në këtë rast? Unë e kuptoj se cili prind sillet në këtë mënyrë, por nuk guxojmë të qasemi në këtë mënyrë, sepse ne nuk e dimë para asaj fletores çka ishte biseda e tyre, cili kishte të drejtë në fakt, sepse këtu nuk mund të jetë prindi ai që ndan drejtësi. Prindi është ai që kupton dhe se cilit kërkon ndjenjën ta kuptoj. Nëse unë ja jap fletorën sepse fletoria i takon të madhit, dhe ti i vogël merre një fletore tjetër, unë ndërkohë të madhin po e fuqizoj, pa e ditur arsyen pse po e fuqizoj, dhe të voglin po e bëj të ndihet shumë keq, pa e kuptuar saktësisht çka po kërkon i vogli. Unë si prind nuk guxoj të ndaj një drejtësi të tillë. Kryhet fletoria dhe prindi mendon se zgjidh problemin. Pas 5 minutave për gomën, që ishte i voglit në këtë rast, vije i madhi dhe thot gomën nuk ma dha dhe unë filloj të ndaj drejtësi. Aha, kjo është e jotja, mbajet i gomën ti, mos u përzi. Tash përsëri e theva tjetrën. Ne nuk guxojmë të mbajmë si prindër drejtësi mes fëmijëve. Nëse ne tentojmë të mbajmë këtë drejtësi, ne i bëjmë të varur fëmijët, të kërkojnë drejtësinë nga të tjerët dhe jo të rahatojnë atë drejtësi mes vete. Nëse nuk ka përleshje fizike, nëse nuk ka përleshje deri në tendenca fizike, ma mshoj, ngoditi kështot, më bëri kështot, të lejojmë fëmijët fillimisht të kuptojnë mes veti. Kemi një fletore dhe të dy, zakonisht ndodhe dhe kjo. S'ka asnjëri s'keni me pas fletoren, edhe u kry, nuk zgjidhet problemi. Edhe më tepër, të dytë po i thej në këtë rast. Tendenca është gjithmonë kështu. Fëmijët janë në luftë për të qenë në qendër të vëmendjes brenda familjes dhe për ta demonstruar veten e tyre, për të paraqitur para prindit se unë jam ai fituesi. Secili prej nesh kemi një ndjenjë para kolegëve, para familjarëve tonë, të tregohemi, të jemi ata që unë mund të bëj diçka. Dhe prindi ka një tendencë të tillë, duhet të kuptoj që fëmijët rrinë duke jetuar me këtë tendencë, sepse kjo është në ndërdijen tonë, nuk është diçka shumë e qëllimshme, por është ndërdija jonë që na bën që para prindërve të tregohemi që unë jam i mirë. Edhe pse jam i vogël, unë mund ta bëj një zgjidhje, po unë jam i madh, edhe pse jam i madh, unë duhet të tregoj që jam i madh. Sepse ne i bëjmë fëmijët konfuz. Nëse brenda familjes është gjyshi dhe gjyshja, i vogli duhet të dëgjoj të rriturin në këtë rast. Edhe në raste të tilla, i madhi duhet të jap hapësirë të voglit. Dhe fillojmë i përzim këto koncepte. Ti je i madh, lëshoj i rrugë të voglit, dhe të voglit i themi, ky është i madh, duhet ta dëgjosh të madhin. Dhe në të njëjtën kohë, kur flasin para të dyve, ata janë shumë konfuz. A unë jam më i madh, duhet më i lëshu rrugë, a unë jam më i vogël, unë duhet më e dëgjoj. Duhemi me pas shumë kujdes. Kjo është çdo ditë. Unë tash dal prej këtu dhe mund të dëgjoj në rrugë, ndoshta mund të ndodhe edhe tek unë. Se cili kemi një tendencë të tillë, ti je më i madh, lëshoj rrugë të voglit, dhe ti je më i vogël, dëgjoje më të madhin. Kush cilën duhet ta bëj?
duhet të ndahen këto role saktësisht. Deri kur është i madhe që ka të drejtë, deri kur është i vogli, ku janë ato kufit tonë. Duhet i caktojnë. Edhe kjo besoj që është një temë e rëndësishme që përmende i madhe dhe i vogli në familje, e sidomos të fëmijët, për shembull, të cilët nuk janë gjendje të pranojnë sakt ndoshta edhe këto këshilla të prindërve të cilët po besoj që kanë për një qëllim të mirë këtë orientimin me dëgju njëri tjetrin ose me ilshupe. Gjithsesi do doja të ndalesha tek një temë e cila ishte shumë interesant gjatë përgatitjes që bëra për bisedën e sotme. Po thotë të jesh i drejtë është shumë i rëndësishëm, por nuk është njësoj si të jesh i barabartë. Po, është e vërtet. Dhe kjo ndodh pikrisht kjo ndodh tek prindërit, sepse nuk është e mundur, ne nuk kemi avokat dhe nuk mund të kemi një sasi matëse për të ditur sa i japim përparësi njërit dhe sa i japim përparësi tjetrit. Mund të jem brenda ditës që vazhdimisht ju jepni të drejtë fëmijës së madh dhe ndërkohë që fëmija vogël do të ndihet shumë më i shtypur. Secili prej nesh e dim këtë tendencë. Dorëzojmë fëmijët tek gjyshja apo te halla për një qëndrim një ditor sepse ne kemi një punë. Dhe kur kthehemi, zakonisht përgjigjja është gjithë ditën ndejtën shumë mirë. Nuk e paten asnjë problem. Fillon vjen mami ose babi dhe me njëherë fillon ajo lufta mes vëllezërve dhe motrave. Pse fillon ajo lufta? Sepse pikërisht është ajo nevoja për t'i treguar prindërve të mi që unë ja dal, unë jam ai. Nuk është kjo tendencë tek gjyshja, sepse ata mundohen ta shpëndajnë dashurinë në mënyrë të njëjtë. Kjo s'do të thotë që prindërit nuk dinë ta shpëndajnë dashurinë në mënyrë të njëjtë, por shpesh herë gabojnë duke i dhënë rëndësi në mënyrë të veçantë më të voglit ndallim prej të madhit, apo e kundërta të madhit ndallim me të voglin. Kërkesa ime dhe këshilla ime kryesore është që të dim të japim kohën e barabartë fëmijëve tanë. Mund t'i kemi 5 fëmijë, mund t'i kemi 12 fëmijë, mund të kemi vetëm edhe 2 fëmijë. Koha të cilën e ndajmë për fëmijët është shumë e rëndësishme sepse secili ka nevojë ndryshe. Desha të ndalem pikërisht tek koha dhe tek mbajtja e takimeve të rregullta familjare. Sa është e rëndësishme kjo ndoshta për me ndalu këtë rivalitetin mes fëmijëve? Patjetër, kjo është shumë e nevojshme, por abaz është shumë e rëndësishme edhe këto ta ceki. Shumë pak e kemi si zakon në për familjet shqiptare që edhe pse kam 3 fëmijë, ata janë individualisht, është fëmija im, është ma i madhi dhe unë kam nevojë të ndaj vetëm kohë edhe me atë. Jo patjetër të kalojmë kohë të përbashkët familjare, sepse dhe aty është gjithmonë njëri që flet ma shumë se tjetri. Varet për personalitetit, karakteristikave që ka. Fëmija i pari, i dytë, i tretë është karakteristika që secili bart. Kjo ndoshta do të jetë temë shumë më e veçantë të flasim çfarë karakteristika bartin fëmija i pari familjes, çfarë fëmija i dytë dhe i tretë, sepse secili ne në bazë të radhës tonë të lindjes kemi karakteristikat tona në personalitet. Dhe tani, nëse një prind është i zoti që vajza ka balet, dhe në atë kohë të baletit të vajzës ta shfrytëzoj rastin të haj të pi një supë ose të pi një çaj së bashku me fëmijën e vet, 1 orë vetëm me të madhin, është një kohë shumë e veçantë që unë të kushtoj ty dhe unë të them që ti je po aq i rëndësishëm sa secili. Dhe derisa ky djali i madh ka karaten, me vajzën të pi një çaj të kalojnë një kohë individuale, të kalojnë bashkë. Patjetër që koha familjare është shumë e rëndësishme, por koha individuale është po ashtu shumë e rëndësishme. Biseda që do ta mësojmë fëmijën, nevoja për të biseduar është e pashmangshme. Çka ndodh zakonisht kohët e fundit? Në kohën 30 minutë që e kemi një kohë për fëmijën, zakonisht ndahemi me telefona, me njëri tjetrin. Kjo kohët e fundit është e pashmangshme. Në herët tendencat familjare kanë qenë shumë më të mëdha. Fëmijëve nuk i ka takuar shumë të flasin, por kanë dëgjuar shumë për ralla prej gjyshërve, prej gjysheve. Edhe nëse mami babi nuk ka pas kohë sepse ka qenë jeta, obligimet, gjërat, gjyshi ka qenë në familje që i ka mbajt fëmijët të angazhuar me biseda, me ndodhi, me ngjarje. Cila është ngjarja e fundit nëse unë i pyes prindërit, cila është ngjarja e fundit që ju i keni treguar prej jetës tuaj, fëmijëve tuaj, me të vërtet shumë vështirë kujtojnë, sepse është YouTube ajo që po i tregon në fakt ngjarjet fëmijëve tonë. Shumë pak ne ndajmë me fëmijët tonë ngjarjet tona. Ne kemi nevojë. Teknologjia sa po na jep informata, çaq dhe po na ndan prej fëmijëve tonë në aspektin emocional. Fëmijët në vend që të mësojnë nga ne një sjellje, po e mësojnë nga telefoni. Në vend që të mësojnë nga ne një situatë si të menaxhoj unë stresin tim, ose si të menaxhoj unë anktin tim, ata hinë në Google dhe kërkojnë. Shumë mirë, kemi tendencë të kërkojmë, por është shumë mirë
të dajmë edhe nga përvoja prindërore, sepse ajo që po e gjej në Google nuk po përshtatet me kontekstin kulturor tim, nuk po përshtatet me rrethin unë ku po jetoj. Jo çdo informat, çdo studim mund të përshtatet me tendencat tona. Prandaj unë jam shumë kundër nëse unë dal sot dhe flas me juve vetëm në bazë të studimeve. Unë duhet të flas në bazë të asaj që po përjetoj çdo ditë me prindër të ndryshëm, që po takoj çdo ditë familje të ndryshme. Kjo është e rëndësishme, sepse informatat nga studimet zakonisht shumë pak bëhen në Kosovë, zakonisht bëhen në kultura të ndryshme. Mund të bëhet në Indi, mund të bëhet në Amerikë, por nuk po përshtatet me rrethin ton kulturor. Sa praktikojmë ne si shoqëri që ndoshta të marrim pjesë në sesione informuese, në biseda me psikologun, këtë rast si që jeni ju, që më na tregu se si të silemi me fëmijët për të tilla raste, sepse unë e di prej përvojave që të gjitha praktikat e këqija që i tregove pak më herët i kanë praktikuar shumica familjarëve të mi, shoqënisime edhe vazhdojmë të përdorim, sepse është pjesë e kulturës tonë. Sa është të rëndësishme që ne të konsultohemi me juve në këtë rast apo me kolegët tuaj? Po. Kjo është e rëndësishme dhe unë kam një shpresë shumë të mirë. Zakonisht nuk po mundohem të jem shumë optimiste në këtë aspekt, sepse çdo ditë më tepër po takoj familje që kanë nevojë të marrin udhëzime nga prindërit. Fëmia im ka një tendencë që të flasë shumë herët, a mund të ketë një kapacitet më të mirë të zhvillimit të tij. Fëmia im po vonon të foloj. Zakonisht janë problematikat ato që drejtohen tek psikologu. Por kohët e fundit ka filluar të jenë të vetëdijshëm edhe në raport me kërkesën se si duhet të sillen me fëmijën tim edhe nëse nuk ka ndonjë problematik në zhvillim. Sepse normaliteti na çon tek jo normaliteti dhe ne duhet sa jemi në një zhvillim normal tipik tek fëmijët të kërkojmë më të mirën të bëjmë për ata që mos të shkojmë në një çrregullim. Secili prej nesh sot jemi fëmijë, jemi të rritur që bazat në fakt i kemi në fëmijëri. Secili prej nesh sot jemi më temperament për shkak të fëmijërisë tonë, ose jemi më pak reagues ndaj ngjarjeve për shkak të fëmijërisë tonë, ose kemi qenë fëmijë që kemi qenë më në plan të dytë, ose kemi qenë fëmijë që na është dhënë shumë përparësia dhe ne sot kemi një tendencë të tillë. Është shumë e rëndësishme mënyra e fëmijërisë që në fakt kjo na jep neve tendencat bazike tona ne kur të rritemi si duhet të reagojmë. Ja një shembull, na erdhi në Instagram të Në Instagram, po, duhet të lejojmë, absolutisht duhet të lejojmë. Në raste, po, shumë mirë, shumë foto e mirë. Do të lidhem këtu. Në rast se unë e di që fëmia im nuk ka kapacitet të menaxhojë, s'ka një vetë rregullim. Unë e di që ma rrezikon fëmijën e dytë. Atëherë, unë do ta përgatis që deri në kaq muaj nuk guxojmë ta prekim në dorë përveç të rriturve. Por nëse unë kam dhënë fjalën vazhdimisht që ti do ta mbash, do të ndihmosh kur e lajm dhe unë pastaj nuk e lejoj fëmijën, unë do ta bëj fëmijën të ndihet shumë keq. Ne sipas fëmijës do të dimë ta përgatisim. Jo çdo formulë është për secilin fëmijë. Regjia më na thuani edhe sa minuta kemi kohë, në shpati kemi me pak koment. E po besoj që edhe ne, edhe shumica shikuesve konsiderojnë që kjo temë është shumë e rëndësishme të diskutohet dhe përvoja që i kemi në për familjet tona, besoj që për këtyre fjalëve të emës sot kemi pa që kemi bërë shumë gabime. Ma ka raste që janë për shembull mundet fëmia i madh me bë qëllimisht xheloz fëmijën e vogël. Se zakonisht kjo është çështja se dikush që është prindi ose gjyshja siç e thënë, ose doja dikush që i jep, po i thot mos i trego të voglit, qëllimisht shkon i tregon. Edhe për këtë keni 40 sekonda për më përgjigje. Po, 40 sekonda. Kështu. Po, është shumë e shpesht kjo, edhe kjo ndodh zakonisht për të treguar që hej, përsëri shikoni, baza është këtu. Hej, unë jam këtu dhe unë jam më i madhi, mu më dam përparësi, se kemi një luftë mes vete për të treguar cili kemi përparësinë në familje. Nëse unë si familje, si prind, kam aftësinë për të menaxhuar dhe për të treguar se cili jeni veçmas i rëndësishëm për mu. Dhe unë nuk jam ai që shpëndaj drejtësi këtu fletorja është e jota. Kuptohuni mes vete ju, fillimisht derisa nuk bëhet goditjet nuk ndodhen. Do të flasë edhe nëse ndodhin goditje 2 minuta për këta. Në këtë rast nuk kemi kohë, herën tjetër. Herën pjesë të dytë, është temë shumë e rëndësishme. Po, është shumë e rëndësishme, po. Në raste të tilla duhet të kemi parasysh që fëmijët, prindërit të dinë të ndajnë kohën për secilin fëmijë, sepse kjo ndodh se fëmia kërkon të jetë në qendër të vëmendjes për të xhelozuar tjetrin. Ema, faleminderit shumë, ishte kënaqësi të kishim. Po na vjen keq që s'mundem me shkut ndoshta deri në fund gjitha problemet. Herën tjetër 2 orë duhet. Herën tjetër nga ora 10 deri në orën 11. Edhe kemi edhe telefonatat pastaj inkuadrojmë. Patjetër, shumë më mirë.